Dugi se ka firma të emocionet pare. Ti ke gjithashtu edhe këtu në Euronews, po edhe më përpara ke përjetuar disa momente kyçe, të cilat je dashur ti raportosh, ko do veçoje? Pak e vështirë sepse ke shumë për ta mbyllur dhe ne bisedën. Pak e vështirë sepse duhet t'i ndash emocionet. Zilet e Smeralda gjithmonë e ka pasur stafetën për ti nisur, për ti hapur në televizion Euronews Albania. Edhe ato amerikane madje prezidenciale. Po kanë të veçanta të tyre, po nëse mund të veçoja dy momente tani në këtë moment se janë natyrisht që tërmeti mbetet tërmeti 26 nëntorit ka qenë tronditje e madhe edhe emocionale edhe nuk e përshkruan dot me fjalë, edhe në njëherë them sa të fort kemi qenë që e kemi përballuar edhe emocionalisht, sepse ajo ishte goditje fort emocionale, se të shikoje gjithë atë shkatrim, prindrit që kërkonin fëmijët, fëmijët prindrit është, e them sa herë, ndoshta kur bësh prind bësh edhe pak më shumë emocional, se sa kur je pa fëmijë, ndoshta nuk e ndjen aq shumë atë përgjegjësinë. Por ka pasur edhe momente të bukura, unë kujtoj vizitën e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, apo samite të ndryshme ku flitej për Shqipërinë, antarësimin në NATO, apo të tja liberalizimi vizave që s'kam për ta aduar kur, sepse ishte një moment që neve të gjithve na kishte ishim përplasur me atë, me idenë për të pasur një vizë, për të çuar një të afër më jashtë, për ta për çështje shëndetësore, po them, sepse po, tani tani është pak e vështirë të gjithë ti kuptojmë këto që themi ne, se do tani kemi gjithë spitale private, por nuk i kemi pas gjithmonë kështu për të çuar një njerëz jashtë shteti dhe për të gjetur një vizë, ishte misioni më i pamundur, njerëz që flinin me orë të tëra përpara TVSH-s ishte ambasada italiane që rinin gjatë dhe atë moment sa herë kaloj aty tek radio televizioni shqiptar gjithmonë kujtoj kohën kur ishte plot dhe njerëz që qëndronin në rradhë. Vendimi kanë qenë në Bruxelles edhe realisht nuk kam përdaruar ndonjëherë, kam qenë dështat zënë me vajzën time dhe ishte emocion dyfish. Pra ka pasur koha e gjatë të jep pak të emocionet për ta lidhur pak me rrjetet sociale, është fikse si ato postimet. You are not old enough, nëse nuk e ke parë një herë atë situatën kur njerëzit qëndronin në rradhë. Nuk je i vjetër mjaftueshëm sa për. Gjithmonë të rinjve që këtu në Euronews janë plot edhe kam përshtypjen që është televizioni që ka dhënë shumë mundësi dhe jam shumë e lumtur se kanë ecur të gjithë kanë shkëlqyer në pjesën e tyre, po ju them gjithmonë që është ajo eksperjenca, se ja prandaj mosha e ka këto gjëra se kemi këtë eksperiencë. Ne këto gjëra gjithmonë ne ju falenderoj.